المسائل الثلاثة. المسألة الأولى فيها إفراد الله سبحانه وتعالى بتوحيد الربوبية وبالأسماء والصفات. Çështja e parë është që ta njësojmë Allahun me tauhidin e zotërimit dhe me tauhidin e emrave dhe cilësive. المسألة الثانية فيها إفراد الله سبحانه وتعالى بالعبادة. Çështja e dytë është që ta njësojmë Allahun me adhurim ndaj tij. وأن الله سبحانه وتعالى لا يرضى أن يشرك معه أحد كائن من كان نبي أو ولي أو جني أو صالح أو ملك. Dhe që Allahu nuk është i kënaqur që të shoqërojmë ne në adhurimin e tij asgjë, qoftë ai person me laçe apo profet apo edhe gjëra të ngurta, drua e ngurta apo çfarë do të thotë. Al-mas'ala al-thalitha al-bara'a min ash-shirk wa ahli la budda an al-muslim yatamayyaz 'an al-mushrikeen 'an al-kafirin 'an al-yahud 'an an-nasara 'an al-majus. Çështja e tretë është që të denoncohemi nga i lojtarët. Kush do të qofshin ata i lojtarë, qofshin çifut krishterë apo pagan apo çka do të qofshin, patjetër muslimani duhet të ketë një dinjitet dhe të dallohet prej tyre. Ja bra bi qalbi i'tiqad i'taqid an kull ma 'ali al-kuffar huwa kufr wa dhalal. Pikë së pari duhet të denoncohet me zemrën e tij, të ketë bindje që gjithë ato fetë tjera përveç islamit janë në rrugë të kotë dhe të gabuar. Wa yusarrih bi lisani yaqul hadha innani bara'u mimma ta'budun wa ma ana min al-mushrikeen. Pastaj këtë duhet ta deklaroj me gjuhën e tij, të thot unë nuk jam prej lojtarëve, ose të thot unë jam i denoncuar prej asaj që ju veprani. Wa bil bara'a bil jawarih la yusharik al kuffar fi 'iyadin fi ihtifalatin fi tuqusin fi libasihim. Pastaj duhet gjithashtu që këtë denoncim ta bëj me vepra, pra që të mos merr pjesë në festivalet e tyre, në adhurimet e tyre, në gjërat ngjashme të kësaj natyre. Kayfa nata'amal ma'a ghayr al-muslimin, ma'a al-yahud, ma'a an-nasara, ma'a al-kuffar. Pastaj çështja tjetër që na intereson është se si ne të veprojmë ose si të sillemi me i lojtarët dhe me pabesimtarët përgjithësisht. Ne tawassut fi at-ta'amul ma'hum. لا نتعدى عليهم لا بالقتل ولا بالسب ولا بالشتم ولا باخذ الاموال نفي لهم بالعهود التي بيننا وبينهم. بيكسباري دوت تيمي مساتار قرشي تيره دوهت تش تمسي بيم بادريت اتيره تمسي افيم تمسي ماشتروين تمسي تراتويم لا تي بنبوهمي مارفيشيفه تش كيمي تليدورا متا. ومع هذا لا نشاركهم في اعياد في احتفالات في طقوس في لباسهم. Me gjithë këtë, që nuk i bëjmë padrejsinë, ne nuk i bëjmë partneritet dhe nuk i shoqërojmë ata në adhurimet e tyre, në ritualet e tyre e kështu me radhë. Ne ta'amal ma'an fil bay'i wash-shira. Bëjmë, do thotë, raporte ndërsjellta me ta në shitblerje e kështu me radhë. Ne ta'uhum ila Allah. I thrasim tek Allahu azza wa jalla. Nansah lahum. I këshillojmë. Wallahu nuhib lahum al-khair wa huwa ad-dukhul fi din an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa nakhaf 'alayhim min an-nar. Kemi dëshirë që të hinë ata në fenë e të dërguarit fundit Muhammedi s.a.s. dhe nuk kemi dëshirë që ata të jenë nga banorët e zjarët. Wala në gushëm, në kul hadhe lëdhi antum të siru alej, ju addi bikum ila al khulud al abadi finnar. Dhe pasaj nuk i mashtrojmë atë, ata duke thënë që jenë në rrugë mirë, dhe përse deklarojmë dhe ju tregojmë që kjo rrugë që e kene marur për fundimi saj do tjetë në zjarë. أسأل الله سبحانه وتعالى لنا ولهم الهداية والله أعلم. اللهم صل على محمد بن نيفا ذا برتا وذم الله أدن مسمير.